Mirëmbrëmatë ndëruar shikues, mirëse erdhët në lajmet orës 23 në RTK. Dy pikat kufitare që lidhin Kosovën me Serbinë edhe sot gjatë ditës ishin të mbyllura. Prezidenti Vjosa Osmani, duke folur për protestat e sërbëve në pikat kufitare, tha se prapa blokadave qëndron shteti sërbë. Në mbrëmje, Ministri Punëve të Brendshme Gjelal Sveshla ka njoftuar se të dy pikat kufitare janë hapur, pasi blokadat nga personat maskuar në pikat kufitare në teritorin e Serbisë janë larguar. Brnjaku dhe Merdari, dy pikat kufitare që lidhin Kosovën me shtetin serb, gjatë ditës ishin të mbyllura pas protestës së qytetarëve serb në anën tjetër të kufirit. Të gjitha automjetet që kanë tentuar të shfrytëzojnë pikën kufitare në Merdar janë kthyer nga policia e Kosovës. Për protestat e serbëve ka folur të shtunën edhe presidentja Vjosa Osmani, e cila tha se prapa barrikadave qëndron shteti serb. Këto blokada të cilat janë krijuar kohëve të fundit, të cilat në mënyrë të veçantë kanë tentuar të terrorizojnë qytetarët shqiptar të cilët donin të shfrytëzonin këto pika kufitare, kanë vetëm një qëllim që të krijojnë tensione, të destabilizojnë Kosovën dhe gjithë rajonin tonë, po në të njëjtën kohë e tregojnë lidhmërinë drejt për drejt ndërmjet shtetit serb dhe bandave kriminale që i kanë organizuar këto blokada. Osmani u bëri thirrje ndërkombëtarëve që të dalin me qëndrim publik lidhur me shkeljet e vazhdueshme të Serbisë, karshi marrëveshjes së Brukselit. Jemi në kontakt të vazhdueshëm me aleatët tonë në mënyrë që të bëhet presion Serbisë për organizimet të tilla të cilat janë, si që tha, shkelje jo vetëm e parimeve bazike të fëqinësisë së mirë dhe lirisë lëvizjes, por janë edhe shkelje marrëveshjeve të Brukselit. Për mbylljen e pikës kufitare në Brnjak, reagoi edhe Ministria Jashtme Donika Gërvala, e cila tha se kjo pikë do të qëndrojë mbyllur, derisa të largohen personat e maskuar dhe të kthehet lëvizja e lirë. Në orët e pasdites, Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla ka njoftuar se pikat kufitare janë hapur, pasi blokadat në pikat kufitare janë hequr nga serbët. Dhe duke parë se nuk ka ndonjë pengesë për qarkullim nga dhe drejt pikave kufitare të Republikës së Kosovës, morëm vendimin për hapjen për qarkullim të pikave kufitare Merdar dhe Brnjak, Rend dhe Ligj, Paqe e Siguri, Cep më Cep e në çdo kufi të Republikës sonë. Autoritetet e Republikës së Kosovës të premten mbrëma mbyllën disa pika kufitare me Serbinë për shkak se personat të maskuar ua bllokuan lëvizjen vetëm shqiptarve, qofshin ata të diasporës, ndërsa serbët i lanë të kalonin. Përpjekjet e Serbisë që të destabilizohet jo veç Kosova, por edhe Ballkani Perëndimor, i ka theksuar edhe ish ambasadori i SHPA-s në NATO, Kurt Volker. Ai në një intervistë për Evropën e Lirë ka thënë se Perëndimi po e forcon Vučićin, ndërkohë që po i minon të tjerët në Ballkan. Kështu mendojnë edhe analistët kosovarë. Veprimet e vazhdueshme të Serbisë në raport me Kosovën, sikurse edhe akti i fundit duke bllokuar rrugët në vend kalimet kufitare, nuk kanë për qëllim zgjidhjen e problemeve, por përkundrazi destabilizimin e Ballkanit Perëndimor. Kështu vlerësohet nga analist vendor e ndërkombëtar. Veprimet e Serbisë në raport me Kosovën nga analist vendas e ndërkombëtar po shihen si përpjekje e saj për ta destabilizuar jo vetëm Kosovën, por edhe Ballkanin Perëndimor. Gjithsesi, bashkësia ndërkombëtare insiston që veprimet e qeverisë të bëhen në koordinim me ta, e këtë e përkrahin edhe analistët, duke thënë se duhet një bashkërendim të veprimeve në mënyrë që veriu i vendit të jetë stabil. E në një intervist për Radio Evropa e Lirë, ish ambasadori i SHPA-s në NATO, Kurt Volker, ka theksuar se Serbia është e varur kryesisht nga BE-ja sa i përket ekonomisë. Por, ajo ka ende një marrëdhënie shumë të ngushtë me Rusinë, duke u referuar edhe furnizimit me gazin rus. Blerim Canaj, ish diplomati Kosovës në Gjermani, aktualisht analist politik, thot se lojrat e Serbisë kanë për qëllim përfitimin dhe jo zgjidhjen e problemit. Canaj tha se Serbia po luan me kartën e shkeljes së të drejtave të komunitetit pakic sërb, si strategji që e përfaqëson bashkësia ndërkombëtare. Natyrisht që ndërlidhet me kërkesën e palës sërbe, për ndërtimin e asociacionit, përkatësisht për implementimin e asociacionit, për shkak se nuk mund themi që asociacioni mos ekziston. Tani është pjesa e tjetër e lojës, sidomos në periudhën kur veç ka filluar të flitet për shkeljen e të drejtave të serbëve.
Ajo është e qartë që kjo është një nocion të e përindishëm, sidomos për komunitetin përëndimor në ndërkombëtar, dhe din që lupa tani më është mbi ta, dhe natyrisht që dëshirojnë që edhe më tutje të përfitojnë nga kjo mundësi. Nureddin Ibishi, ekspert i sigurisë, situatën aktuale në Kosovë ndërlidh me atë të Bosnjës, prandaj apelon që të kiet kujdes në veprime. Kur kanë shtirë mundësi të veprojnë brenda, pasi si ka më ekstremiste vetë në brendi që ata i kryinin punë të nëmër të establishmentit të një vendi fqinë të Sërbisë, kryinë me presidentin e tyre Vučić, atëherë ata po shkojnë një sistem tjetër, blokadës kufive, që është kundërshtim me konventin evropian edhe asaj ndërkombëtare për drejtat e njerëzit, lëvizjen e lirë, edhe për te asaj që ja kanë lënë autoritetin një grupi të vetë quajtur ashtu rrënjët, si ata e kanë emëruar, që të marrin edhe autorizime policore në një territor të një shteti fqinë, Serbisë këtë rast. Me përkrahjen e shtetit sërb, grupet e organizuara dje pas dite kanë bllokuar disa pika kufitare që lidhin Kosovën me Serbinë. Krerët e shtetit dhe të partive politike kanë përkujtuar 7 shtatorin, ditën kur është miratuar kushtetuta e Kaçanikut. Prezidenti Vjosa Osmani ka thënë se dita kur është miratuar kushtetuta e Kaçanikut është moment historik në udhimin e Kosovës drejt lirisë. Si pasaj, miratimi kushtetutës e Kaçanikut hodhi themelet juridike të Republikës së Kosovës dhe hapi rrugën drejt pavarësisë më 2008. Për 7 shtatorin kanë shkruar edhe përfaqësues të partive opozitare, kryetari PDK-s Memli Krasniqi ka thënë se kjo datë ka dhënë një drejtim të ri për pjekjet e popullit për liri dhe pavarësi. Ndërkësh për kreun e LDK-s Lumir Abdigjiku, kushtetuta e Kaçanikut nuk ishte thjesht një dokument juridik, por një akt i fuqishëm rezistence ndaj pushtimit dhe padrejtësive që përjetonte populli i Kosovës. Kryetari AKO-s Ramush Haradina i theksoi se kushtetuta e Kaçanikut është një nga ngjarjet më madhore të shprehjes së vullnetit popullit ton për të jetuar të lirë e të pavarur. Pikrisht në këtë privjetor, në Podujevu, përrua shtatorja ish prezidentit Ibrahim Rugova. Të pranishëm në këtë ceremoni ishin krerët më të lartë shtetit e familjarë të ish prezidentit Rugova. Aty u çmua lartë vepra e Rugovës në shtendërtimin e Kosovës. Ndërkaq, kryeministri Kurti shkroi në Facebook se Rugova me fjalën e qetë dhe të urtë, me punën e vazhdueshme dhe të durueshme, përfaqësonte politikat e tij në Kosovë dhe jashtë saj për liri, për demokraci dhe për pavarësi. Presidenti e vendit Vjosa Osmani, kryeministri Albin Kurti, familja e presidentit historik Ibrahim Rugova, ministra, deputet, kryetari i komunës së Podujevës Shpejtim Bulliçi e shumë qytetar u bashkuan në sheshin e qytetit të Podujevës në zbulimin e shtatorës së ish presidentit Ibrahim Rugova. Sot po nderojmë kujtimin për udhëheqësin e madh, vizionarin e pashoq, për njeriu i cili me guxim dhe mençuri e orientoi Kosovën drejt vizionit euroatlantik dhe solli vëmendjen e gjithë botës demokratike pikrisht në Kosovë. Jemi të buar pra të përjetësojmë kujtesën, të ushqejmë vëmendjen, të kujtojmë trashëgiminë e të zbulojmë figurën e skalitur të presidentit Ibrahim Rugova në bronz, këtu në sheshin e qytetit të Podujevës, por edhe në zemrën e mendjen e çdo shqiptari nën këtë diell. Duke ndërtuar projektin politik e shtetëror të Kosovës pavarur në udhëheqjen vizionare të presidentit Rugova, shqiptarët dhanë shembullin e pashur se dinë të organizohen si shoqëri, si impresion që impresionoi gjithë botën demokratike. Ky monument që tashmë do të qëndrojë në parkun e qytetit Podujevës është një përkujtim i përjetshëm për njeriun që më ursi, që ndres dhe vizion e udhëhoqi Kosovën drejt liris dhe pavarësis. I uroj qytetarët të Podujevës dhe Republikës së Kosovës për këtë shtatore të prezidentit Rugova, e gëzofshim së bashku. Zote dhe të vazhdoj të bekoj Republikën e Kosovës dhe popullën e saj të mrekullueshëm, bashkë me shtonë të përhershëm shtetet e bashkurat të Amerikës dhe bashkësinë e Europiane.
Në fund të fjalimeve u bë edhe zbulimi i shtatorës së ish presidentit Rugova. Më pas në këtë shesh u shfaq një program artistik. Rendi botror është nën kërcënim. Këtë nuk e kemi parë që nga lufta e ftoft. Kështu kanë deklaruar shefat e shërbimeve të inteligjencës britanike dhe amerikane, Richard Moore dhe Williams Burns. Rendi ndërkombëtar botëror është nën kërcënim që nuk e kemi parë që nga lufta e ftoht. Kështu kanë paralajmëruar drejtorat e shërbimeve të inteligjencës të SBA-s dhe Britanisë. Nuk ka dyshim se rendi ndërkombëtar botëror, sistemi i baraspeshuar që ka quar drejt paqes dhe stabilitetit relativ dhe ka ofruar standard jetese më të avancuar, është nën një kërcënim që nuk e kemi parë që nga lufta e ftoht. Shefat e asaj që njihet si MI6 dhe CIA, Richard Moore dhe William Burns, gjithashtu kanë thënë se të dy vendet qëndrojnë të bashkuara për të rezistuar një agresioni të Rusisë dhe Putinit në Ukrainë. Të dy krerët e këtyre agjencive në një artikull të parë të shkruar bashkë në Financial Times kanë thënë ta kenë parë luftën në Ukrainë që po vjen dhe ishin në gjendje ta paralajmëronin komunitetin ndërkombëtar, pjesërisht duke i deklasifikuar sekretet për t'i ndihmuar Kievit. Ata gjithashtu kanë thënë se është punuar për ta ndërprerë fushatën e sabotazhit të Rusisë në gjithë Evropën, është punuar për shpërshkallëzimin e luftës në gaz dhe kundër terrorizmit për të penguar rigjallërimin e të ashtu quajturit shtetit islamik. Sa i përket Kinës, krerët e dy agjencive ngritjen e saj e shohin si sfidën kryesore të gjeopolitikës dhe inteligjencës në këtë shekull. Të ndëruar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen. Natë mirë.